Nesër në datën 25 dhjetor, të gjithë krishterët në mbar botën kremtojnë lindje në trup të Zotit Jezu Krisht. Dita e sotme quhet e diela para krishtlindjes. Sot besimtarët ortodoks i referohen historisë së lindjes së Jezu Krishtit. Në pjesën e ungjillit që lexohet sot në kisha ortodokse, përmendet gjeonologjia e përjardhjes së Zotit, Jezu Krisht. Theksimi i saj bëhet për të treguar se Jezu Krishti është një person real, historik dhe jo një krijes mitologike. Fakt tjetër i rëndësishëm është se historia e botës dhe e njeriut nuk është një seri ngjarjesh apo personazhesh të rastësishëm, por një rjedh kur personat e caktuar duke jetuar me besimin kuptuan, përjetuan dhe i dhanë kuptim jetës së tyre, duke shpresuar e duke prekur ardhjen e shpëtimtarit. Zoti Jezu Krisht, Mesia dhe shpëtimtari i botës, lindjen e të cilit do ta kremtojë nesër të krishterën në mbar botën, solli mesazhin e shpëtimit që themelohet mbi besimin, shpresën dhe dashurinë. Besimi tek Perëndia i plotfuqishëm që na forcon për të përballur me çdo sfidë vështirësi. Shpresa për një të ardhme më të mirë për ne dhe familjet tona, duke patur Zotin si udhëheqës në jetë, te dashuria për të afërmit tan, por veçanërisht duke u dhënë atyre që kanë më shumë nevojë këto ditë festash.